Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Allah'ın efendim, salavat ve selamet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Të dashur vëllezër, të nderuar motra, fillimisht shprehi falënimet të mëdha të Allahut të Gjallëzuar për këtë bukuri që ka krijuar të bjeshka tona që i kemi. Fatkesish për shkak të dembelis edhe përtesës, nuk nja vjen rendi dhe rava të ecim të bukuri. Jemi angazhu me gjera parënësishme dhe i kemi lonë ecim në bjeshka dhe natyrë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, njërit për sahabëve që quaj Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiallahu anhum, i cili ishte i dhanë shumë pas adhurimeve, i edha një këshilë. Këshilë të cilën fatkesisht edhe na sot ekstradite në më dhonë e neglizhëm. Mes tjerave pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i tha, wa inna li gjesedike aleyke haq, edhe trupi jot ka obligim ose ki obligim dhe ti. Trupi është dhurat që ne ka dhonë Zotit dhe gjallë dhe është pranë e ti. Dhe na si muslimane kemi detyrë dhe obligim të kujdesim për trupin tonë. Kemi trup të shëndetshëm. E shëndeti për të pas trupin e shëndetshëm, për të pas shëndet duhet mu marë me lëvizje fizike. Gjithë na jemi dëshmitar se në kohën e fundit shumica e njerëzve vuajnë nga obeziteti, nga bipesha, për shkak të mungesës e lëvizjeve të shumëta. Kalumen, babalartë edhe gjyshrit tanë kanë hangër ushqime shumë më të ndryshme, mirë po kanë qenë shumë më të shëndetshëm. Pse? Sepse lëvizje të e ka qenë shumë e madhe. Ata që nga namazi i sabahut e kanë fillu me bereqet, me bismillah dhe me bereqet, dhe kanë vazhdu deri namaz sjatësis. Edhe gjumi si gjumi kanë bënë kohën më të mirë, dhe edhe shkencëtarisht edhe fetarisht është argumentuar se gjumi më i mirë është në fillimin e natës, e jo në fundin e natës. Dhe andaj edhe ecja në bjeshk është njëra prej veprimeve që na e kthejnë shëndetin edhe normalisht ajri i pastër që është në bjeshk, lëvizja e muskujve, tretja e yndyrnave, sheqerave, këtë kjo neve na bën më të shëndetshëm. Andaj të dashur vëllezër, të nderuar motra, është shumë më rëndësi që në orarin e jetës sonë, ditor, javor, mujor, vjetor, fusim edhe dalin në bjeshk, ecim në bjeshk. Edhe shijojmë këtë bukuri që ka krijuar Allahu Azza wa Jalla. Siç thot Allahu Kur'an, tebarakallahu ahsanul khaliqin, i bekuar qof Allahu krijuesi më i mirë. Andaj këtë bukuri kur e shohim, na shtohet dashuria për Allahun, edhe e kuptojmë madhërinë e tij, pastaj normalisht gjithashtu edhe i japim vetes angazhim fizik ku tretën yndyrnat edhe sheqernat edhe fitojmë shëndet më të madh edhe më të mirë. Lusim Allahun e madhëshëm që të na jap shëndet, me cilin shëndet do të bëjmë ibadet Allahut më xhelal, gjithashtu na dhasht mirëkuptim, harmoni, dashuri mes vete që këto udhëtime kanë shije të madhe, kënaqësi të madhe dhe kur ti përfundojmë këto udhëtime të kthehemi në shtëpia tona të kënaqur dhe të lumtur dhe të gëzuar duke fituar kënaqësinë e Allahut fillimisht pasaj edhe rahmetin e tij. Zoti dhasht mirë dhe bereqet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.